Kryeministri Fatosnano ka përgëzuar negociatorët shqiptar për punën e suksesshme që u kurorëzua me përfundimin e raundit i 6 të negociatave për marrëveshjen e stabilizimit asociimit me Bashkimin Evropian një ditë më parë, duke u thënë dhe si hariqin se përveç mbulimit financiar për kokteje, çdo negociator do të shpërblehet me vendim të Këshillit të Ministrave. Kryeministri vlerësoi se negociatorët hodhën poshtë skepticizmin se Shqipëria nuk do të mund të negocionte me Bashkimin Evropian, duke thënë dhe shembullin e mirë përballë debatit shterp. Edhe në kushtet kur një pjesë e politikës së vjetër e sheh me mosbesim apo më keq me xhelozi për afrimin e vendit të institucioneve, të administratës, të tregjeve dhe të shoqërisë me Bashkimin Evropian, me logjikë dritshkurtër interesash partijake apo elektorale. Prandaj duhet vazhdojmë të kujdesemi së bashku për të shmangur krijimin e boshllëqeve apo të shkëputjeve midis perceptimit që i bëhet procesit nga grupi negociator dhe pjesës tjetër të administratës publike. Janë krijuar dhe mundësi reale për stimulimin tuaj, jo vetëm me kokteje, por dhe me financime legale, siç parashikohet në VKM-n e fushës. Kryeministri informoi se nga 135 nene që përfshihen në marrëveshjen e stabilizimit asociimit, 33 po negociohen, 71 nene kanë përfunduar dhe 31 mbeten për të shqyrtuar. Po kështu mbeten të hapura 6 anekse, 6 portofole, si dhe 22 nene të marrëveshjes për negocim. Ministrja e Integrimit Ermelinda Meksi falenderoi shefin e ekzekutivit për mbështetjen dhe paralajmëroi se raundi i ardhshëm politik që do të mbahet në muajin prill ka një punë gati 4 fish më të madhe se raundi teknik. Diplomati Europian Lut Salzman deklaroi se Bashkimi Europian po përgatit instrumente që lehtësojnë dhe përshpejtojnë procesin e integrimit.